Amerika e Veriut dhe pjesa më e madhe e shteteve në Amerikën e Jugut shijuan një eklips hënor, I cilësuar si eklipsi që zgjati më shumë që nga viti 1440. Por eklipsi nuk ishte I dukshëm në shumicën e shteteve evropiane. Një eklips hënor ndodh kur dielli, toka dhe hëna janë në një linjë. Eklipsi I sotëm, edhe pse vetëm I pjesëshëm, zgjati 3 orë 28 minuta e 23 sekonda, më I gjati që nga 18 shkurti I vitit 1440. Zgjati 23 sekonda më shumë. Pasi mbaroi, hëna u duk sërish e plot. Nëse jeni të apasionuar pes fenomenëve hapsinore, para përfundimit të vitit mund të shihoni disa shfaqje. Shiu meteorëve do të arrijë kulmin nga 13 deri më 14 dhjetor. Shiu I meteorëve ursi do të arrijë kulmin më 22 dhjetor. Një eklips total I diellit sipas NASA-s, kur hëna do të kalojë mes tokës së diellit, do të ndodhë më 4 dhjetor.